Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon: "Men ala thalatha banatin fa'addabahunna wa zawwajahunna wa ahsana ilayhinna falahu al-janna." Kush i ka tre çika, edhe kujdeset për to, edhe i bën terbije, edhe i marton ato, edhe si kujdeset për to, e fiton xhenetin. Andaj, jo vetë djalin me këshir, por edhe vajzën me këshir.